Learta me këtë veprim tregon se I ka punët mirë me kunatat. Familja e këngëtare së njohur popullore shyhrit e Behlulit gjithmonë është në qendër të vëmendjes. E njëra nga më të përfulurat, padyshim është rija e saj, Learta Jakupi. Ajo, e cila me profesion është soprano, është një grua e nën shumë e zonja. Learta kujdeset shumë për fëmijët e saj, e sidomos për vajzën Matinën. E duket se Learta I ka punët mirë me kunatat, pasi pas ardhjes nga Zvicra, ajo vajzën e saj e ka quar në vizit tek holla e Ngjëllushja. Ka qenë vet Ingji që ka postuar një foto të Matinës së vogël, ku tregon se ka ardhur për vizit tek ajo. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.